Tirana mirëpret për herë të katërt samitin e diasporës. Ky takim i nivelit të lartë do të mbledh në kryeqytet figura të rëndësishme të politikës, ekonomisë, artit dhe jo vetëm, me synim për të forcuar lidhjen e shqiptarëve nëpër botë. Tematika e këtij viti do të jetë diaspora rikthehet në shtëpi, teksa punimet e samitit do të nisin në orën 18. Do të jenë gjithsej 17 panele, 8 prej tyre më 14 prill dhe 9 më 15 prill, ku do të trajtohen çështje që lidhen me zhvillimin, bashkëpunimin dhe rolin e diasporës shqiptare në rajon dhe më gjerë. Ky samit u përshëndet edhe nga eurodeputeti suedez me origjinë shqiptare Adnan Dibrani, i cili përmes një video mesazhi tregoi se nuk e ka fshirur kurrë origjinën e tij. Gjatë krejt kohës si politikan edhe në Stockholm, po edhe në parlamentin në Bruxelles Evropian, kur rënjët e mia nuk i harroj. I lindur në Mitrovic, po i rritur në Suedi, jam mburna që jam shqiptar dhe gjithkush e din që jam shqiptar. Në fund të samitit, pritet të nënshkruhet marrëveshja mes Agjencisë Kombëtare të Diasporës dhe Agjencisë Kombëtare të Rinisë.